Besoj që sot do të kalon në e fillon seanca, mbështetet raporti. Do të thotë do të votohet vonë. Po shpresoj po, dhe nga opozita. Ka diçka shumë politike, do është procedurë, është ligjore, përgjegjësitë nuk vinë nga ata që votojnë sot, për shkeljet ligjore, përgjegjësitë vinë nga ata që shkelin ligjin. Edhe s'ka logjikë me pengu konstituimin e seancës, betimin e deputetëve pa nuk e shoh ta shumë. Zoti Haradinaj, zonja Ajo është pjesë e pastaj betejës politike, për atë duhet me folni e të fala, a mund të Zoti Haradinaj, zonja Kadrijaj tha që sot do të bëhet komision i ri. A ka me ndru përmbajtja e raportit sotëm me raportin e vjetër dhe çka ndron? Të heqin ai gjëra me shtojnë në një se procedura nuk paraqet mu votu një raport i dështu më vonë, pa do të me kthy një të ri, është proces, procedurë. A do ta lexuar atë votë aty për të grupit? Jo, ti shkun në Vetëvendosje. Si kur shkon atje është serbi mirë si Ivanoviqi, ndërsa kur shkon te UÇK-ja sot mirë. Nuk po di. Veç, nuk e fol në emër të opozitës, se ne mos po synojmë me shku bashkë. Qëndrimi im është mos me blloku sa. Pa unë jam për me votu. Nëse arrijmë unitet brenda opozitës jam me votu e këtë pjesë deri betim të deputetëve se nuk është politik.